një Don Quixote, një trup italiane, një skenë kombëtare dhe një protagonist shqiptar. Sjell pas një mungese të gjatë para publikut shqiptar, Hector Butler. Po, emocionet janë të shumta, se kjo është vendim. Rikthimi në palestrën dhe ambientet ku ka nisur rrugën, si balerin, para 15 vitesh, e gjen përballë asnjë ndryshimi. Asgjë, kanë po, edhe dhoma e gjveshës kur ndrova ka divanin ishte, njëti divan kur kanë qenë unë fmi. Arti shqiptarë ka nevojë për një teatr në nivelin artistëve. Sekreti i balerinëve shqiptarë që bëjnë sukses jashtë Shqipërisë është ky. Po, fati po, mundi po, po kur bën diçka që të pëlqen lodhja kalon në një nivel dytë, nuk është aq e rëndësishme, nuk të përshon aq shumë. Sekretin është thjesht fakti që ne jemi një popull këmbgulës, jemi një popull që kemi jetuar për erë në vështirësi, edhe këto vështirësit na kanë bërë të ecim përpara. Pyetja juaj ishte a ke pasur vështirësi? Nga ana e pikpamjes time si shqiptar nuk kanë qenë vështirësi. Nga ana e pikpamjes një shtetësi tjetër, mbase do ishin vështirësi shumë dhaja. Baza klasike i ka lehtësuar punën balerinit shqiptar, i cili është pjesë e kompanisë më të famshme moderne italiane, Atër Baletto, që nga viti 2008. Nuk mund të ekzistojë baleti kontemporan pa baletin klasik. Aktualisht e ndjen veten artist të kompletuar. Balerin është një që bën vetëm hapat. Një artist është ndër rolet më të veçanta, Rëndit, Markucion, tek Romeo dhe Julieta dhe këtë të Don Quixote-it, interpretuar në Tiranë. Një nga rolet që jam më shumë që më kam pëlqyer më shumë ka qenë Markucion. Romeo dhe Julietës. Edhe kjo është një rol që besoj se po ta bëja në moshën 22 vjeç do kisha pas shumë vështirësi. Megjithëse shpesh për artistët ndodh që jeta artistike dhe ajo private nuk janë në sintoni, por ai ka ditur të balancoj kështu. Po unë besoj se një artist është më komplet kur jeton jetën më të dimensione. Po, sepse ato gjëra që jeton në jetë mund të ndihmojnë, duhet t'i sjellësh në teatr nga emocionet që ti jeton në jetë. Nga e kuptoj nga rrethi që ti e ke qetur edhe mënyrën se ke jetuar edhe jo vetëm si balerinë, edhe po, je lumtur besoj. Po, po. Në bashkëshortja ime është një balerinë e kompanisë. Kam do të ndryshe. Se kështu do me balerinë. Vërtet kimia ju ngjit aty me balerinë. Po, njihesh më mirë, neve humbim shumë kohë në sallë. Edhe nëse besoj vazhdoni fisni për balerinë? Pak, evitojmë këtë gjë. Ardhja e Hector Butlës nga Roma në Tiranë është një aventurë humaniste. Të ardhurat nga shitja biletave i ka dhuruar shkollës së baletit në Tiranë si bursë studimi për nxënësit që vinë nga zonat periferike të Shqipërisë.